Mi do të rikthehemi edhe një ngjarje së rëndë ndodhur mbrëmjen e djeshme në qytetin e Vlorës, ku mbeti plagosur një person si pasoj e të shtënave me armë zjarri, por po ashtu ka dyshime se ka pasur edhe lënd plasëse të hedhur në drejtim të banesës së Edi Ruçi, kolegu i Vlorës, na përcjell detajet e reja rreth kësaj ngjarje, sa i përket hetimeve, por edhe gjendjes qytetësore në cilën ndodhet i lënduari 36 vjeçar. Përshëndetje, mirëmëngjes Edi. Mirëmëngjes. Është bërë një punë e madhe nga policia e Vlorës për identifikimi dhe kapjen e autorve. Por për momentin nuk kemi as edhe një person ose autor të identifikuar dhe aq më pak person ose autor të arrestuar. Gjithashtu na vijnë edhe disa të dhëna të para nga policia dhe Vlutë e Vlorës. Po? Në komisariatin e Vlorës janë shoqëruar rreth 15 persona. Mes tyre ka pasur familjar, të afërm të tij, persona të cilët kanë parë ngjarjen, por dhe persona të cilët gjatë deklarimeve në polici janë deklaruar si persona që ilustratori mund të ketë pasur konflikte. Por ende edhe megjithëse janë marrë 15 persona në pyetje, nuk kemi një informacion zyrtar për autorët ose autorin e mundshëm të kësaj ngjarje. Për sa i përket dinamikës së ngjarjeve, bëhet me dije dhe konfirmohet tashmë se është hedhur në fillim në balkonin e 36 vjeçarit ilustratori lënd plasëse. Në momentin që ai ka dalë në balkon, është qelluar në një distancë prej afro 15 metrash nga personat ende të pa identifikuar me armë të llojit pistolet. Këto armë kanë arritur që t'i shkaktojnë dëmtime në trup dhe kryesisht në gjymtyr. Gjendja e tij është jashtë rrezikut për jetën, është shoqëruar me njërë në spitalin rajonal të Vlorës për të marrë ndihmën e parë, por për momentin i duhet një ndihmë më e specializuar. Për pasoj dhe e djegjeve të marra në trup, por dhe e plagëve të shkaktuara nga gëzhojat e pistoletës. Dhe për këtë arsye është nisur me njëherë me urgjencë drejt spitalit të Tiranës, ku edhe të dhënat që na raportohen nga spitali rajonal i Vlorës që komunikon me spitalin e Tiranës, thuhet që është jashtë rrezikut për jetën e konfirmohet që është jashtë rrezikut për jetën. Për sa i përket punës së policisë, janë vëzhguar kamerat e sigurisë të spitalit psikiatrik Ali Miali në Vlorë, të bizneseve të zonës, por dhe kamerat e rrugës. Por dhe pas këshyrjes së tyre nuk është bërë mundur identifikimi i asnjë autori ose personat autorit. Janë larguar me makinë edhe apo në këmbë. Personat janë larguar me makinë, duke pasur parasysh që nuk mund të largohesh aq thjesht në këmbë nga një zonë e cila është një zonë e frekuentuar e qytetit të Vlorës. Dhe për këtë arsye policia e Vlorës, duke marrë parasysh skemën e largimit të personave me makinë, ka ngritur posto blok policie në pikat kryesore të qytetit të Vlorës. Dhe siç konfirmohet, gjatë natës kemi pasur shumë patrulla policie, të cilat kanë qëndruar dhe kanë arritur të kontrollojnë një numër të konsiderueshëm automjetesh. Për të qenë më të saktë, kemi pasur posto blok policie në rrugën e Unazës së Madhe të qytetit, pjesë të cilës është dhe rruga në të cilën ndodhi ngjarja. Aktualisht kemi pasur 3 posto blok gjatë natës në këtë rrugë, 3 posto blok gjithashtu në rrugën transbalkanike, kemi pasur një posto blok policie me automjete të qojtura ndryshe si shigjetat në hyrje të aksit Levan-Vlorë, gjithashtu patrullime me fugon të madh policie në zonat dhe në hyrje të zonave të fshatrave të Lumit të Vlorës, gjithashtu në zonat e fshetat të qytetit të Vlorës siç janë Plazhi i Vjetër dhe Pylli i Sodës, ku në akte të ndryshme kriminale përdorin nga autorët për të fshehur në këtë zonë, si dhe kontrole me patrullë policie për gjatë gjithë pregdetit. Pra, janë kapur të gjitha pikat strategjike të qytetit të Vlorës. Por dhe megjithëse kemi kontrolluar gjithë qytetin e Vlorës, siç deklarohet nga policia, nuk kemi ende asnjë person të identifikuar. Janë vetëm 15 persona të cilët janë shoqëruar në polici për të marrë në pyetje dhe pista kryesore e hetimit të kësaj ngjarje mbetet sërish edhe mëngjesin e sotëm aktmarrja lidhur me të shkuarën kriminale që siç e sqaruam edhe dje ka pasur shtetasi ilustratori. Edi, kemi si informacion se policia ka arritur që të pyes vetë të plagosur apo gjendja e tij shëndetësore ka pamundsuar një gjë të tillë duke lënë hapësirë një momenti të dytë. I është lënë hapësirë një momenti të dytë, pasi ilustratori në gjendjen shëndetësore që ishte edhe mund të fliste dhe mund të merret në pyetje, por nuk është preferuar që të merret në pyetje në gjendje shëndetësore ku ka pasur plagë në trup. I është dhënë ndihmë e parë në spitalin rajonal të Vlorës dhe është menduar që plagët janë mbyllur aty, por është shoqëruar për një specializim të mëtejshëm në spitalin e Tiranës, duke mos i lejuar dhe duke mos i kryuar as mundësi policisë të Vlorës që ta pyesë rreth kësaj ngjarje. Por edhe ta afërmit e ti nga të dhënat e para që kemi nga ngjarja, në deklarimet që kanë bërë në policinë e Vlorës, kanë thënë që personi nuk ka në një konflikt të mundshëm për momentin në qytetin e Vlorës, por ata kanë deklaruar që mund të ketë
ngjarje të lidhura me personi që ka qenë në emigrim dhe është kthyer në qytetin e Vlorës, pra po hetohet në pikën e gjakmarrjes, por gjithashtu po hetohet edhe në për momentin për përfshirjen e personit në lidhje me qëndrimet e tij që ka bërë jashtë shtetit, pra jashtë territorit të Shqipërisë. Po për momentin për këto dy pista që po hetohet nuk kemi ndonjë të dhënë ose autor të identifikuar. Në qartë, mirë Edi, falenderoj për gjitha detajet që përcolle në këtë komunikim të drejtë për drejtë në studion e lajmeve të radio televizionit. Ora ishte Edi Ruçi, drejtë për drejtë nga qyteti bregdetar i Vlorës.